Statusi juridik i shpjestarave të UÇK-s do të zgjidhet deri në fund të këtij viti. Paralajmërimi vjen nga Partia Shqiptare në Pushtet, Bashkimi Demokratik për Integrim. Ministri i Politikës dhe Punës Sociale, Xhelal Bajrami, deklaron se dikasteri që ai drejton do të ofrojë zgjidhje të pranueshme për kategorinë e njerëzve të prekur nga konflikti i vitit 2001. Mendoj se ka ardhur koha që të zgjidhet që kjo kategori qytetare të Republikës Maqedonisë të kenë një zgjidhje fatlume dhe unë shpresoj se deri në fund të vitit, meqense negociatat kanë filluar dhe vërtet shpresoj se deri në fund të vitit do gjejmë një zgjidhje e cila kryesisht do të jetë pranuar. Edhe deputeti Safet Neziri thekson se grupet e punës janë në kulmin e përpjekjeve për arritjen sa më të shpejtë të një zgjidhje të kësaj çështjeje. Me të madhin duke punuar grupet profesionale në drejtim të përpilimit të këtij ligji, të cilit ligj do të cilë konform ligjeve ekzistuese të Republikës së Maqedonisë, që do të thonë bëhet fjalë për një dispozicion ligjor që ka të bëjë me karakterin human të njerëzve të konfliktit të vitit 2001. Por, Demokracia e Re nuk beson në këto paralajmërime të Bashkimit Demokratik për Integrim, duke i cilësuar shterpe dhe në funksion të qetësimit të situatës që ka përfshirë Partinë Shqiptare në qeveri. Deklarata e fundit mendoj se është për konsum të mbrendshëm, mendoj se është një deklaratë e cila dëshiron që të minimizoj problemet e mbrendshme partijake të cilat e ka ajo parti para kongresit, pra thjesht është një opium i radhës që të qetësoj radhët dhe detin e trazuar të vetë partisë. Edhe opozita maqedonase e pyet VMRO DPMNE-n nëse në këtë pako përfshihet apo jo edhe zgjidhja e statusit të forcave të sigurisë maqedonase. Konkretno, ku e naši stav po vrska sovi? Para se ta paraqesim qëndrimin ton, dëshirojmë ta shohim përmbajtjen e këtij propozimi dhe valdëm shpërblimin qeveria do ta zgjidh për shkaqe humano-sociale apo me pazarlëqje politike dhe më kryesorja, me këto pako do të përfshihet edhe statusi i pjesëtarëve të forcave të sigurisë maqedonase. Ndërkohë që nga VMRO DPMNE-a të gjithë heshtin rreth detajeve për zgjidhjen e kësaj çështje.